Për shëndetje të gjithëve. Falënderojmë kryeministin Edi për prezencën e tij sot këtu midis nesh. Do ta falenderoja për gjithë punët e mira dhe investimet të cilët kanë ardhur në Bashkinë Cerrik, si në infrastruktur, në shëndetësi, në bujqësi, si edhe në kanalizime ujëve, si uji i pishëm i Sulovës, i cili është një nga projektet e para në Bashkinë tonë. Ktu do të ndalesha për të kërkuar kryeministrit një vëmendje ndaj këti sektori ka ishte nësishëm në mandatin e rritë qeverisës për vëndin tonë. Doja të thoja që këtu nga të rriku do të ketë votat maksimale për partinë socialiste në datën 25 prill për të uruar së fitorën e mandatit e e të rritë qeverisës. Do të juftoja të votojnë partinë socialiste, të votojnë kërëm njësën e dirama. Ta një kam derin të japë kapiteni skuadra Selvasanit, ta ulan të bala. Pa im derin dhe mirë se u gjeta, dua t'i kërkoj shumë dies, shumë banorve të cërigut të cilët janë pak nashur me ne që ne nuk lejuam të kishte më shumë se sa një numër i përsaktuar nga një protokol shumë i kujdeshëm distancash nuk mund të tolerojmë mbi ato regula që ka vendosur Komiteti Teknik i Ekspertve, sepse besoj që bëjem gjithë dakord. Që për Edi dhe Partinë Socialiste nuk ka zgjëmët shtrejt, se sa jeta e të gjdo shqiptare e shqiptare në këtë luft, me këtë armik pa dukshëm që falë me nëshurisë së vendimarjes së derit anishme, falë këti procesi vaksinimi që po mënyrë të shkëllqyër dhe këtu në cërikë, unë jam shumë i sigur që ne po shkojmë drejt një fitore me këtë armik pa dukshëm. shumë. Dhe duat ndaj me ju dhe lajmin e mirë që sot kemë filluar me vaksinimin e personave mbi 60 vjetës, sigurisht duke zbritur 69, 68 e më radhë dhe për të shkuar pra në një nivel vaksinimi që nuk e ka asë një për i vëndeve tjera për rrëthnesh, me për e ashtim të Serbisë, Po ju e dini që Serbia është një vend që luajmë me 17 porta, ne jemi një vend që luajmë vetëm me partnerët tan strategjik, por kur erdhi fjala për çështjen e vaksinimit, ne bëm gjithçka duhet dhe fal fal personalisht kryeministrit ton Edi Rama, ne jemi sot në ndër pak vendet që kemi filluar vaksinim masiv. E u ndala pak tu, sepse e di se sa e rëndësishme ka qenë kjo këtu kemi humbur jetë njerëzish dashur, shumë dashur ta në të thunë në cërik, por më e vështira ka kaluar tashmë edhe cëriku dhe Shqipëria po busjesht dhe jam shumë sigur që fundi i majt, filimi, qërëshori do të në gjejë situatë tërësish normale, për të rëkëthyër normalitetit tonë, edhe për të bërë nëjtë dasëm, apo jo se besoj që ngellëm pa martu. Shumë fajmë për gjithë shka dhe mbështetjen që nga ka dhënë së rriku. Por, mesajë i mësot këtu është shumë i drejt për drejt lidhur me 2017 dhe ku jemi. është shumë e do mos doshme dashur motra dhe dhe zërë cërrikut, që ne të kuptojmë që vijimi transformimit të cërrikut, ato punë të rëndësishme që ka nevojt cërrikut, të mbështeten nga gjithë qytetarët. Dhe thirrja ime shkon për gjithë vëllezërit e motrat ton këtu në Cerrik, të cilën në vitin 2017 i dhan votën Ilir Metës dhe LSI-s. Ilir Meta dhe LSI-ja nuk kanë më punë në Cerrik, sepse Cerriku me ta vetëm ka humbur, ka humbur shumë kohë. Dhe ndërkohë që ne na duhet që popullit të rikut në mënyrë masive, të japi mundësinë, Kriministit Rama, Parti Socialiste, të vazhdojmë punë të njësura. Mjaftojnë të të mët muaj që prej kur ne morëm qeverisjen vendore këtu në Cërrik. Për të nga krasuar me tëtë videt humura, sepse këtu në Cërrik është shemulli më kuptim plot. Katër vjet përdoja, 4 vjet, vjet leseia dhe punët e tyre o nuk ndodhën fare, ose kur bie fjalë të leseia, leseia ka një problem shumë math. Lësia nuk mbaron asi pun. Ne mbështetëm në 4 vite nga 2015-2019 me plot fonde, por cilësia e punve ishte dëshpëruse. Cilësia e punve ishte dhe është sot subjekt i hetimit prokurisë speciale antikorupcion. Nuk ka një pun të kryer nga ish kretari bashkisë rikë, që nuk është sot subjekt i hetimit ku kanë shkuar parat. E shikoni këtë orën këtu. Është subjekt i hetimit, sepse vun vetëm akrepa dhe i mungon te zemreku. Është turp i madh. Ti japish gjithë ato fonde dhe cilësia e punëve të jetë më zybet, siç i ka, siç ka për zakon LSI-a. Dhe prandaj apeli im sot është edhe për demokratët, edhe për ata pak demokratë së Mos ja jep një votë në lulit, se vota që i të shonë lulit, qonë ujë ke mullir i lirmetës. Mos hargjoni votën kotë me lulin, se luli është kotë, luli është i kukull, që një ditë e merë saliu, i ditë e merë i lirmeta. Dërgohë që ne na duhet mbështetja juaj për njerion dhe për partin socialiste, për edhi ramën dhe për partin socialiste. Sepse, vetëm kështu, ne mund të arrim të të qojmë ato investime që kemi njësur, në ujnë e pishëm, kanalizimit u zeza, në infrastrukturën rrugore, të mos harojnë bujësin, vetëm e partinë socialiste, ne arritëm, të heqim të vëshën e imputëve bujësore, vetëm e partinë socialiste, ne sotër rimbursojmë naftën pakësis, edhepse duati të reqë veshin administratorve, njësive administrative, që ende nuk kanë trokitur në gjdo shpi, që njerëzit të aplikojnë, Ne kemi mundësuar subvencionin e naftës, po njerëzit duhet duhet kuptojnë që duhet aplikuar. Është shumë e thjeshtë në fakt, më e lehtë se të harxhoni kohën në Facebook, hyni në Albania, plotsoni sa dynym tokeni, çfarë kulturë bujqësore keni dhe ju vjen karta e naftës në shtëpi, po kjo punë duhet bër. Ky aplikim duhet bër edhe pse sa herë vi këtu dhe çdo javë, çdo ditë, edhe sot mas ditë që do jam këtu, pas ditë takimi. Thirrja ime është duhet që ne të ndihmojmë ata që merë me bujësi. Dhe qeveria ka bërë punë vetë. Ju takon juve, bëni punën punë në tuaj. Në fund, ju e dini që ne po e, po e të shojmë për para betejen për për me pandemin dhe vaksinimin, po e të shojmë për para betejen të të nërindërtimit, por kemi edhe i betej tjetër shumë të rëndësishme. Që këtu në cërri e kuptoni shumë mirë, është beteja për drejtsin. 25 prili është shëndruar sot një betej mes Edi Ramës, Parti Socialiste, bashkë me partnerët tanë, shtetë bashkuat Amerikës dhe bashkimin Europian i kra, dhe në kraun tjetër, po ata. Saliu, Iliri, Luli, Monika, Goni, Vangjeli, e tjere tjere si këta. Dhe prandaj në nga duhet vota juaj njështë pësë prilë, që t'japi mundësin, Edi Ramës dhe Parti Socialiste, që betejen për drejtsin të të qëmë dhe në fundë. Vedëm këshu, do t'japin hesap të gjithë ata që kanë futur duart në gjepa e financa publike në Shqipëri. Dhe që vedëm këshu, ne mund bëjmë transparente gjithë shka që i duhet këti vëndit që kush do që ka guzuar të prek gjepa e financa publike në këtë vënd të shkoj pare drecis. Da shur modra e vlezër cërigut, 25 prili është i ditë e rëndësishme, unë jam shumë i sigurt që cërigu si gjithmonë, gjatë gjithë historisë së këtyre 30 vite do të vendosi vetën në kraun e durët historisë. Aty, ku është gjithmonë vetëm Partia Socialiste Shqipërisë, numëri 12. Kam derin dhe kënajsin të ja fjallën Kryeministrit Vëndit Edi Rama. Përshëndetit gjithë, dhe, përshëndetit dhe shumë falimderit për pranin uaj, për të uaj, edhe pse me keqardhje për pamunësin të tjerve që donin të ishin të pranishëm, Por në këto momente ne jemi sigurisht në këtë rrugtim drejt 25 pritit për të respektuar detyrimin e maf ka popullit për të balafaquar me popullin dhe për të nështruar gjukimit ti ama nga nga tjeder mbi partit mbi interesin e gjdo njërit për i nesh, është shëndeti i njerëzve, është shëndeti i popullit, është shëndeti i gjdo kujt që kërcënohet nga armiku i padukshëm, përshkak të moshës, përshkak të smundjeve kronike, përshkak të të ndodhurit në imedisë, ku mund të infektohesh. Dhe ne e kemi të pa mundur që të harrojmë se shëndeti është mbi të gjitha dhe e kemi të pa mundur që të ndajmë luftën e përdiqme, luftën e përnatshme, luftën që kemi nisur prej të animë më shumë se një viti me këtë armik të padukshëm, nga detyrimi për të vënë qëllimin e kësaj lufte mbi gjdo qëllim tjetër. Për këtë arsyën ne i shojim me keqardje, i shojim me shqetsim, i shojim me frik, ato grumbullime të qartura me makina, me buri, me zhurm, me flamuj, me dygishta, gjoja spontane, mblidhu këtu e mblidhu atje, sepse kemi parë se qëfar ka ndodhur në vëndet fëshinje, për shkakt fushatave elektorale. Numrat janë rritur, lërë qoftë humbje dhe jetës janë rritur, pl numrit plagosurve është rritur. Ne nuk duham që asë një shqiptari vetëm të umbas jetën për shkakt të zgjedhjeve. Ne nuk duham që asë një shqiptari vetëm të plagoset për shkak se na duhen mitingje për zgjedhje. Ne duam që ta respektojmë deri në fund këtë detyrim që është detyrimi kryesor i demokracisë për të shkuar deri në ditën e gjykimit të popullit me vot. Pasi i kemi thënë gjithat që kemi pasur për të thënë, por nga nga tjetër, por nga nga tjetër, ne duham të fitojmë luftën me armikun e padukshëm. Êshtë një luftë që ne po e fitojmë për ditë. Êshtë një luftë ku ne tani më kemi marë avantajin. Êshtë një luftë ku Shqipria, si pak ku shtjetër në gjithë të rajon, ka filluar vaksinin masiv dhe po i këthejnë busqeshjen gjdo ditë. Mira e mira, gjysheve e gjysheve, nënave e babadarve, po ju heqë gjdo ditë, mira e mira njerëzve, angthin e të mërshëm të këti tunelit gjatë, ku ne ta një një dritë që zmadhojt e zmadhojt, dhe prej ku ne do të dalim, si që ju kam thënë që është në gruet herës, të fituar, më të fort, dhe më shpejt se shumë të tjerë. Nga nga tjeder, sigurisht që ne do bëjmë fushatën elektorale, dhe sigurisht që ne do flasim për çka kemi bërë, dhe për çka duan të bëjmë enda. Por, sa do të numërojmë gjërat që kemi bërë, sa do të numërojmë gjërat që duon të bëjmë në themelin e kësaj zjedi të njëzë dhe vesprilit, ka një pyetje shumë të qartë. Do të vazhdojmë të njitemi me të gjitha vëshirësit dhe sfidat që ka njitja dhe të asaj maje ku duhet dhe duham të qojmë Shqiprinë Apo do ndalemi dhe do këthejmë më Nëse e krasojmë të rikun sot, me të rikun dje, s'ka asin krasim, por nëse e krasojmë të rikun si të ardhme të fmive që lindin e rriten këtu, me të rikun sot, për sëri s'ka asin krasim. Pra ndaj duhet vazhdojmë. Pra ndaj duhet të luftojmë në gjdo dit, pra ndaj duhet të punojmë edhe më shumë, edhe më fort, pra ndaj duhet bashkojmi edhe më shumë dhe më fort me njëri tjetrin. Pashtu me knajsi disa fytyrat njëra, të cilët i kam parë bashk, i kam parë dhe të ndarë. Dhe historia e afert, e kësaj bashkije të regonë që kur ndahemi, humbasin gjithë. Kur ndahemi, fitojnë ata të cilët në fund të ditës shikojnë vetëm interesat e tyre edhe të klanit tyre. Dhe humbeti gjithë komuniteti. Kur ndahemi, humbasin edhe socialistët, humbasin edhe demokratët që në mëgjes nuk shkojnë për në kafe për të bërë muhabet e për të marë me politikë të madhe, për shkojnë për të punuar tokën, shkojnë për të hapur dyqanin, Shkojnë për të hapur barin dhe restorantin e tyre. Shkojnë për të hapur si përmarin e tyre të vogël. Shkojnë për të punuar të qëndrë shëndetësore, të kë shkolla, e kë shumë e rapë. Pavërsisht bindive të tyre, unë basin ata. Sepse, vetëm ne, pavërsisht medave tona, pavërsisht gabimeve tona, e dimë, shumë mirë. Jo vetëm se ku duam të shkojmë, por dhe se si shkohet aty ku duam. Ndërkohë që të tjerët asnjëherë nuk kanë dhënë asnjë provë tjetër përveç se sa herë ju është dhënë mundësia të drejtojnë, e kanë kthyer mbrapsh. Ndaj Shqipërinë nda çdo vend që kanë drejtuar dhe çdo punë që kanë marrë përsipër të bëjnë në 25 pril, testohet karakteri nënë. Karakteri nënë si shëgjeri, për balë sfidave që kemi. Sfides se jashtë zakonshme të këthimit në shpi të të gjitha familjeve, që ende presi në shpit me qera, për të këthyrë në shpit të re, më të fort dhe më të bukur. Sfides se jashtë zakonshme të këthimit në shkolla të rea, shumë më të mira se ato që ishim para tërmetit të, të gjithë fmive dhe mësusëve por nga tjetër sfitën e azakonshme të daljes përfundimtari nga tuneli pandemis, dhe pastaj të gjitha sfitët e tjera për ta quar drejtsin për para, për ta quar arsimin dhe shëndetsin për para, për ta quar ekonomin për para, duke fuqizuar turizmin, duke fuqizuar agroturizmin, duke rridur punësimin, dhe duke kryuar vëndet reja punët paguar më mirë, duke bërë Shqiprinë, nga një vënd që lëgonte në një kriz të të mërshme për drita dhe që rezikon të të binden humner si pasoj e humbjeve katastrofale të akumulura vite vite tëra ku një gjysma vith dhe gjysma në tjetër në një vënd eksportus neto i energjis në një vënd që nuk ka më nevoj të blej energjin nga jashtë, por që jo vetëm e prodhon energjin këtu për vete, por edhe eksporton energji. Dhe kjo nuk është një ëndër në gjumë. Kjo është një mundësi reale, me investime e reja, që tani më janë në proces, në pëshpunim me qeverinë amerikane për skavicën në veri, për tecin e vlorës në juk, dhe me dy parqe dhe mëdha të energjisë djelore që ka njësur të ndërtojët i pari dhe i dy të të njësë së shpeti në Karavasta dhe në spitalin e Dursit. Shqipëria dhëtë bëhet vëndi që eksporton energji dhe që nuk arëgjon më asë një qindarkë për të blerë energji kur s'ka reshet një aftushme. Se dhëtë këtë mundësit të e rezervë në infrastrukturën e rejë që ne do të ndërtojmë dhe për cilën janë gjetur financimet, po bëhen projektet dhe puna fillon. Por po kështu me bujqësin ne duam dhe duhet ta bëjmë Shqiprin kampionën e eksport dhe bujqësore në rajonin tonë. Êshtë pjotësisht e mundur. Eksportonim rrëth 100 milion, sot eksportojmë 400 milion dhe në katër vite e ashme e planin të të veprimit para shohim që të shkojmë mbi një miliard eksporta. Unë jam shumë krenar që në skuadrën tonë, këtu në Elbasan, ne kemi një nga kampionët e punës me tokën. Kemi një nga ata shëmbuj frëmzus dhe do që u tregojnë gjithve se puna të nëzjerë atje ku do, nëse ti nuk dorëzohesh. Pa tjetër që ka shumë arsye për të qëndë pak nashur, për të qëndë mërzitur, për të kërkuar më shumë. Sigurisht, të gjitha janë të kuptushme dhe të mirë kuptushme, por ka vetëm një mënyrë për të bërë më shumë që të mos dorëzohesh po të vazhdosh të ngjitesh që të mos pushosh po të vazhdosh të punosh që të mos këthesh mbrapa, po të vazhdosh të shkosh për para. Karakteri yn, karakteri i qeverisjes son, është karakteri atyre fermerve që kur shkojnë, pasi e kanë mbjell, pasi e kanë rritur, pasi presin të ambledhin për dhimin për të nëzirën trek, për badhen me breshin, që ja u rafshon të gjitha. Por ata nuk dorzohen. Ata nuk thonë po hiki, po shes gjithë që kam, edhe në djallë e gjitha, po të nesmen prap të fejen, në 4, në 5, në gjezë, aty të toka, fillojnë nga e para dhe javdalin. Dhe kështu rriten dhe kështu në dhe kështu fitojnë, kryojnë punë për vete dhe për tjerët dhe bëjnë sukses për vete dhe për të tjerët. Këta jemi ne partija Socialiste e Shqipëris. Mardhënja jonë është i mardhënje me njerës e zakonshëm, është i me popullin. Pavarësisht se sa shumë herë ne mund t'i kemi lënduar njerëzit për shkak të një zyrtari këtu, një zyrtari atje, një administrator këtu, një administratori atje, marrëdhënia jonë është partner me njerëzit. Nëse ne kemi arritur të bëjmë këto që kemi bërë deri më sot, kjo ka ndodhur sepse ne kemi qenë të bashkuar me njerëzit. Ne nuk i kemi ndarë njerëzit, në tanë dhe në tatyre. Ne nuk kemi bërë një skem për naftën pa taksa, për socialistët. Dhe asë e kemi shpërndarë naftën pa taksa vetëm për ata që janë tanët. Ne nuk e kemi bërë taksën zero për bizneset e vogla vetëm të socialistëve. Asë nuk e kemi bërë zero të vëshën vetëm për socialistët që merën me biznes voglë, po për të gjithë shqiptarët që në më gjesë fillojnë punën me bizneset të tërën vogët, fillojnë punën aty ku kanë krijuar një punë për vete, dhe kanë krijuar punë dhe për tjerët, dhe ata ne ishojnë si alatët tanë më të besushëm, ne ishojnë si alatët tanë më të fortë, ne ishojnë si alatët tanë të kësaj rruke që vazhdojnë dhe për këtë arshyve, deri në vitin 2029 ata nuk do paguaj nësë një taks. po për kundra si do të mbështethen për ineshë, që të vazhdojnë të kërën punë për vetët dhe për tjerët, dhe tjenë një fuqi e rëndësishme në ekonomin familjare, në ekonomin lokale dhe në ekonomin komtare. Nga nga tjetër, sigurisht që ne e mbështesim biznes e madhë, por ama, ne kur nuk do e hekim dorë nga parimi se kush fiton më shumë, duhet paguaj më shumë. Ne nuk mund të pranojmë që këvënd të këthet në brapsht e taksa e shesht ku biznesi vogël që sot ka zero tax të paguajë 9% dhe ku ata që fitojnë shumë më tepër të paguajnë po 9%. Jo. Në çdo fushat politikanët thonë do ulim taksën këtu, do ulim aty, do ulim aty. Dhe. Jo, ne nuk do ta ulim taksën për biznesin e madh. Biznesi i madh do vazhdoj të paguaj 15% dhe tjetë shumë inderuar që bën këtë si kontribut për njerëzit zakonshëm të ti vëndi, si kontribut për ndërtuar më shumë shkolla, më shumë spitale, më shumë qerdhe, më shumë kopshte, më shumë qëta shëndetsore. Ne kemi mundësira të reja të jashtë zakonshme, modra dhe blezër, por në duhet po ashtu një punë e jashtë zakonshme. Dhe është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë nëse do vërtet të bësh dalimin me snesh dhe atyre tjerve. Ata kanë dalë në për Shqipëri dhe thonë që para 8 vjetës në dhe një aksident. Do me thënë popull i lajthiti dhe i largoj ata nga pushteti. Dhe tani kërkojnë popullit të korrigjoj nga bimin. Dërko që këj popull e ka paguar më shumë se një herë një historinë e vetë, vajtën në basë beri hajtë, shqiptarët më shumë se një herë janë zhuar nga ëndra shumë të dhimshme, kur kam besuar të nga gjisha mili dikur, apo të kësudja dhe biu dhe gjaferi më pas. Kur kam besuar se pa pun, kur kam besuar se pa karakter, pa rezistencë, pa durim, pa këmgullje, pa besim, pa guzim dhe pa drejtim, mund t'ja dilin banë. Ndërkohë që nga nga tjetër, jemi ne që nuk ofrojmë këtu as receta magjike, edhe as fusha me lule. Një lule këtu, e një lule atje, e një lule atje, për se cilin lule. Do t'i apim biznesit vogër, ka shmi euro, do t'i apim trimve, ka euro, qifteve, treja, ka euro, të moshuarve ka shmi euro, familjeve ka shmi euro, këtyre ka shmi euro, atyre a shmi euro. Këto shqiptarët i kanë të gjuar më parë, këto shqiptarët i kanë provuar më parë, dhe do t'ishte kulmi që ti provonin për duke shkuar vetë me këm të tyre si cjabit dhe kasapit. Dhe unë prandaj jam i bindur që nuk do të ndodhë kështu por njëkosisht, që jo vetëm të mos ndodhë kështu, por që ne të rimarim një mandat të fort për të vazhduar të njitemi, të njitemi lartë, dhe për të atëquar Shqipërin në majën ku Shqipëria meriton, duhet të mobilizohemi gjatë gjithë të reditve, të bashkojmi gjatë gjithë të reditve, të jharojmë të tjerat, sepse vota për numërin 12 në fletë e votimit, nuk është një vot për një parti, është një vot për ta bërë Shqiprin të ardhë në tonë. Ata e duan, ata e duan Shqiprin vetëm për pushtetin. Kur nuk kam pushtetin, nuk lën gjëpa i bërë Shqipris. Nuk lën dy gurë bashkë për ta bërë Shqiprin rëmujë janë gati dhe ta djegin, nga e para, për pushtetin e tyre. Ashtu si kunder, nuk lën fjal të ullët, nuk lën poshërsi, pabesi, pabër, kur flasim me të huajt për Shqiprin. Nërsa ne, nuk e duham Shqiprin për pushtetin. Ne duham që të jetë për Shqiprin. Dhe dhe thosha disa trinjve sot në grabsh, mua nga emigracioni nuk më ka siel ndo një nevoj që të gjej një punë si ministra. Mua nuk më ka futur në politik, halisë se nuk dija të bëja punë të tjera. Politika nuk ishte pasionimi parë, Por mua më ka këthyrë nga emigracioni dhe më ka futur në politik bindja se maja ku Shqipria duhet të njitet është e arriqme dhe se nëse Shqiptarët arrin të rezistojnë kur ndjejnë lodhje, arrin të vazhdojnë të besojnë kur ndjejnë mërzi, a rinë të durojnë kur ndjenë kundër dhe vazhdojnë të njitën, ajo maj, jo vetëm është arriqme, po atë maj, ne së bashku mund dhe do të arrim. Shqipria mund dhe do të bëhet kampione e krejtë Balkanit, në turizm, në agroturizm, në energji, në digitalizim, Shqipëria mund të do të bëhet shpia ku të gjdo vajzë dhe gjdo djalë tjetë krenar, jo vetëm për historin, as vetëm për bukurit e natyres, as vetëm për traditën e ti familjare, as vetëm për traditën fantastiket bikë pritjes shqiptare, por për kushtet asaj shpia. Dhe vajtja ja shtetit, bët e ashtetit të bëhet një zjedhje e lirë, jo një zjedhje e detyruar për shumë vajzat e djemë. Kjo është e mundur. Por për të shkuar deri këtu duhet punë, duhet durim, duhet kohë. Ata që komentojnë nga Gjermania, ata që komentojnë nga Belgjika, nga Austria, nuk duhet të harrojnë se asë në Gjermani, asë në Belgjik, asë në Austri nuk vidheshin dritat deri para pak vitesh. Nuk ishin bllokuar të gjithë kanalet, uicë dhe kulloset deri para pak vitesh nuk vidhe i uj, e nuk shpërdoroj uj nga të katër anët dhe i para pak vitesh. Nuk ishin gjukacit dhe prokurorët, zotër të fatit njërzve dhe shqitsa të drejtsis, si në pazarin e gjithë gjallë dhe i para të vitesh. Ato vënde janë bërë me dekada, me shekuj, aty ku janë. Ne nuk kemi nevoj për shekuj, nuk kemi nevoj për dekada, se të bota sot ka ndryshuar, sot, Teknologia, shpejtësia e levizis janë rritur në mënyrë mëra mëndëse, dhe na duhet vetëm kjo dekad, ku kemi hyrë, dhe na duhet vetëm që të mos kthejemi mbrapa dhe mos bëjmë atë nga bimë që kemi bërë disa herë një historinë tonë dhe pastaj të pendohemi e duhet të rifillojmë nga e para, si me gurin e sizifit, njitë e njitë e njitë, e bjerë poshtë roka pjekfi, e fillon njitë u prapë dhe nuk mbaron historia. Ne mund të abim Shqiprin gurë të rëndë në vëndin e vetë në këtë rajon. Dhe ne të të abim të gjithë bashku. E për këtë është shumë e rëndësishme një gjithë do kusht të kuptoj se vota 25 pril nuk është thjesht që personale, nuk është thjesht që është jam muni mërzitur, jam muni paknagjur, po është shumë më të se përse është që është një gjykimi, me pesht madhe për fatin e vëndit, njësoj si ato gjukat dhe amerikane, ku meren njërez me short nga populli, për të vendosur, për një qështje, me rëndësi të drejtsis. E pra aty, gjukohet, duke pas parasysh edhe fëmijët që nuk votojnë. Gjësht kush që ka një fëmijë, ku shkon të votoj, duke të shovi dhe fëmijën. E duke të thotë, që është më e mirë për fëmijën tim. Që nesër të vazhdojë, Më tutje rruga që kemi hapur në, për transformimin e arsimit apo që të kthehen prap librat rrëmuj, të kthehen prap diplomat falso, të kthehen prap të merret e një sistemi arsimor ku askush, asnjë fëmijë i një prindi të panjor, i një prindi pa lek, i një prindi që jeton fshat nuk ishte shansin që ka sot që të shkonde në universitet, në bazë të meritës dhe të mos parakalohi nga djali i ministrit, i deputetit, i biznesmenit. U bën vite dhani më, disa vjet, që në universitet, fëmija i një qobani nga maja e malit, kalon dhe hyn falë meritës vetë, rezultatet veta për para fëmijës një deputetit dhe s'ka fëmijë deputetit që i a zë vëndit. E pra, këto janë arritje që nuk duhen humbur, ndërkohë që tjera duhen bërë, arritje tjera duhen bërë, ne duhet të punojmë, dhe do të punojmë që të sjedhë më universitetet dhe uaj në Shqipëri, që të bashkojmë universitetet tona, që ket të ketë programe të njëjta, që të ketë diplomat një në vlerë, që fëmijët më të mirë, të më stonë, apo hiki ta bëjë shkollën e lartë, jashtë, do ketë plot nga ata por plot të tjerë të rrinë këtu dhe të thonë po shkoj në universitetin e qytetit tim ose të qytetit tjetër dhe aty po marr diplomën që merr në Itali, që merr në Greqi, që merr në Francë, në Gjermani, në Turqi, kudo qoftë. Ka shumë e shumë gjëra të cilat janë në ndërtim e sipër. Të vazhdosh të ndërtosh deri në fund është shumë më e vështirë se sa të ndalosh. E thush le, deri këtu isha. Por ama, një dit do zjojsh, një dit do kërkosh, një dit do të duhet që të hysh në atë dërtes, dhe ajo nuk do jetë aty, do jetë e rënuar, e duhet fillosh për sërika e para. Një fjale e urt, e populli thotë të përsërisësht të njëtë njëtë dhe të presësht një rezultat tjetër, je budala. Sa herë duhet përsëritur? Ajo që është përsëritur dy herë me ata që duan të kthehen përsëri. Dhe të dyja herët ka dal keq, nuk ka si të dalë i mirë herë në tretë, Nuk ka si të dalë i mirë herë në tretë, diçka që ka dal keq dy herë më radhë. Ndërkohë që mandati i tretë i Partisë Socialiste nuk është për mua personalisht, është për Shqipërinë. Nuk është për mua personalisht, është për të gjitha ato gjëra që edhe unë, njësoj si ju, i di shumë mirë, që janë shqetsime tuet, janë biseta tuet, janë halde problemet tuet, sepse me shumë të medave të mija, unë nuk e kam pasur e nuk e kam të meden që kur mbarojnë zjedjet t'i kthej kur rizin njerëzër. Për kundra Me shumë kremeri mund ju jo them se jam kreministri që e kam shëtitur Shqipëri një për turizm, po për punë më shumë se të gjithë kreministra e marë bashku që kur është kryuar shtetje Shqiptarë. Ashtu si kunder jam kreministri që jam përgjirë gjithë dhe, edhe në telefon. Ashtu si kundër jam kërëvinisi që kam dërtuar një sistem të, të tërë atë platformën e bashkjeverisjes, apo e Albanian, që njerëzit ti ka përcëjnë halkët e burokratësisë, që njerëzit ti shmangin ata që ju dalin për parë në emër shtetit dhe që i pengojnë dhe ta marrin shërbimin dhe ta gjenë drejtën. Sigurisht ka shumë të drejta që nuk janë gjetur akoma, ka shumë që mund të kenë përsëri dështuar ta marrin shërbimin e dëshiruar, por sa janë ata sot që falë kontaktit direkt, me shtetin, për mes telefonit, për mes kompjuterit më tafërt, kanë marrë shërbimin. Edhe unë duaj që e gjitha, e gjitha mardhënja e qytetarit me shtetin futet në gjep, për mes telefonit. Zdo gjithë bëhet aty, është e mundur, dhe ne dhe bëjmë. Ne nuk i përdorim telefonat për të nëzirë jetën juve me këje, hajde voto për ne. Por duam që gjithë telefon të funksionojë, që ne shtetit ju zhidhim ju problemet. Ka shumë për të bërë, po ka dhe shumë për të humbur. Për se cilin. Kemi bërë shumë, do të bëjmë dhe më shumë, dhe nuk do të lejojmë që asë gjë nga ato që kemi ngritur me ka shumë mund të cënohet, a jo më të shëmbët. Shumë falimderit gjithë dhe po e përsërisit dhe këtu. Kur kam mardhë në cërik në fushatën e 2013, ju kam thënë që do bëjmë për cëriku në 4 vitet e ashme më shumë se sa në gjithë vitet e tjera të marës bashkë. Pastaj, 2017, ju kam thënë do bëjmë dhe më shumë. Nuk kemi bërë ajë sa kemi dashu. I tha ta ulandi arsyet. Po si të qoftë, edhe këtu ku jemi, është një së rikë krejt tjetër, nëse fotografin ku gjëndëm i këtu dhe dhe atë dërgonim dikujnë kanë së riku, ja shtetit që teorikisht po themi se ka parë së prej gja shtatë vjetësh, do thoshte është 3D. nuk ka mundësi. Sot po ju them që zbashku me kërtare në bashkis dhe zbashku me deputetët, ne do bëjmë në 4 vitet bashkë për Cerikun më shumë se ç'është bër në të gjitha vitet bashkë përfshirë dhe vitet e mandateve tona. Se na thon dy mandate më në fakt le të jemi të vërtet deri në fund. Kem pasur një mandat e pak dhe pastaj kemi hyrë në luftë. Në një luftë të luft dy fronte që do kishin ngjyzuar një elefant. Një tërmet katastrofik dhe një tërmet tjetër pandemia që të rënditim barë botën, ja ku jemi këtu, po fitojmë të dyja këto sfida, dhe duhet fitojmë deri në fundë, sepse nëse ka një forcë që mund të fitoj këto sfida, është vetëm partije socialiste, tjerët, harojni, harojni, harojni. Respekt e, falim dhejtë shumë. Shumë